60 milion dollarë është fondi që qeveria amerikane ka akorduar për rindërtimin e urës së Baltimores Frensis Skot Ki. Ura me një gjatësi 2.6 kilometra ndër më të gjatat në botë, u shemb të martën pasi një anije mallrash goditi një nga këmbët e saj. Autoritetet amerikane thonë se do të duhet një punë gjatë për pastrimin e mbetjeve dhe rindërtimin e urës, proces që mund të zgjasë me muaj, ndoshta dhe me vite. Sfidë më vete është largimi i anijes së madhe Dali, që kishte për destinacion përfundimtar Singaporin, e mbetur e bllokuar mes mbetjeve të urës. Hetuesit thonë po ashtu se do duhet 12 deri 24 muaj për përfundimin e plotë të hetimeve dhe nxjerrjen e shkaqeve zyrtare të ngjarjes. Dyshimet kryesore janë shkëputja e papritur e energjisë elektrike brenda anijes, që paralizoi plotësisht sistemin e drejtimit, duke çuar në humbjen e kontrollit të saj. Bilanci deri tanishëm është 2 viktima dhe 4 të zhdukur.